Ah, este si quiere pase para ¿Cuánto allá. vale esta? 22. Porque yo creo. comido. Sí, esas llévelas. Sí, para allá. ¿Va para esta? Sí. Esta Buena preparada de O çuna tani do u tregoj jashtë qa bëhet. De la diferencia, porque Do ikim Città del Messico, do dalim nga aeroporti. Allora, il caffè, scusa, il biscotto. Il caffè? ¿De qué fue? Aquí. Aquí. Grazie. Este? È un biscotto, esto. ¿De qué es? Biscotto di 18, aquí. 35? Tarjeta. 50. Sì. No pago cash. Ah, acá. Sì. 50 preciso? Grazie. Tiene sigarette aquí. Tiene Marlboro. Quando vale un pacchetto di sigarette in Messico, más o meno in dollari? Perché voglio comprendere quanto costano, il prezzo. 4 dólares aproximadamente. Ma 4 dollari grande o pequeño? Grande. Ma tieni soft, soft, Marlboro soft. ¿Cuáles son estos? Posso mirar, per favor? È muy grande. No, más, más così. Soft, per favor, grazie. Son cortos. Soft. Esto quando vale? 105. Hola, hola. Tarjeta de crédito. Vabbè, 105 sarebbe in dollari? A ver. Perché voglio comprendere, per favor. En dólares. 7 dólares. 7 dollari? No, lascia, bueno. Grazie. 7 dollar një paket cigare, çuna. No, scusami. Grazie, amico. 7 dollar në aeroport një paket, unë miqi kam e dredhur. Po e të shkota, s'kam asnjë vend ku të vlla. Jam në tym vlla, në tym që e vit vlla, s'kam prenotu kur gjë. Më nxin jeta vlla. O çuna, më nxin jeta vlla. Unë e di çka më hequ sot vlla, më hoqi pantallona. Ja një sekondë që do pi kafe. O çuna, Città del Messico vlla. Jo shaka çuna. Do ikim në Vera Cruz e çuna. Një sekond marr që kallemin e çuna të bëj muhabet, a vlla të lutem. Shpërndajni çik live-in. Një. O çuna aman të keqen të pi cigare se çmenda vlla. O scusa. Të pi cigare çuna se çmenda vlla. Kam 3 ditë pa pi cigare o çuna. Ne gjim tolgji dielli. O kushtrim. Scusa signorina, posso una presunta? Per favor. E s'ma varën fare vlla. O çuna 7 dollar paketa vlla. O e të shkotra. O e të shkotra ere vlla. Tani e çuna do pi cigare do shkojnë në qendër të Meksikës. Në qendër Città del Messico e çuna. O Paula, faleminderit shumë. Nuk hap kesa vlla, më nxin jetën e çuna. Ja dhe shteti këtu ushtria. me kërkesë vlla. O çuna na falni se s'po shikoj me vlla. Më poqi dielli e çuna më poqi. Po presim në USA thot njeri. Sigurie jashtë plani me në fund. Ku jashtë plani vlla? O Coventry. Po dale se nuk shikoj e zio, dal pi cigare vlla, ça të lexoj e zio, të lutem a vlla. S'po marr dot frymë a vlla. Kam lënë leshtra vlla, dal pi cigare të kam vlla, kam gjithë ditë se kam pirë a vlla. O vlla, kam gjithë ditë s'kam pirë cigare, kam ka ik zari e çuna. O vlla. Po ku je, O vlla. Ja të ngre çik zërin se poqi dielli vlla, më dogji dielli. A je në Greqi? Jam në Meksik, Città del Messico. Città del Messico vlla, ja. A shkove në Meksik? a? Jam në Meksik vlla, ja policia. Sa zbrita tani vlla nga Panamaja. Bar zotin a je në Meksik? Të betohem për për, për zotin, Meksik. Ja i sekondë po pi cigare se ka ikur truri vlla. E di pse? Ha. Humba avionin dje vlla, bëra bileta tjera, dy bileta se duhesh dhe dalja nga nga Meksika, më nxin jetën. Oh. Më në fund dola, më kontrolluan çantën, ma bën copa, këpuc, mishën. 4 orë vlla kontroll. Me qa shkove vlla, me avion? Me avion vlla, i rash nga Panamaja. I love. Panama, e ndrova avionin, edhe e dola në Meksik. Tani Ja, scusa. Ja, ja ku e ke. Posso, siamo in Messico. Sono in TikTok, siamo in Messico. Jemi Città del Messico. Fiesta më e lejtë. Città del Messico, grazie. El Menxo. Kemi dhe ja ushtria, kemi dhe ushtrinë. Bravo, bravo. Ti si je vlla? Mirë vlla, kena qef me ditë ma shumë për ty me thënë drejtën. Si vlla? Kena qef me ditë ma shumë për rrugëtimin tënd. Ja. Jo vllai, nuk po pi një kafe tani vlla, se kam 3 ditë pa bukë çmenda vlla, vdiqa. Si tre ditë pa bukë. më. Për zoti kam që dje në aeroport o vlla, më cik, më dogjën biletën, u ktheva, erdha prap. Po tash Ma ç'do nxin bëjsh? jetën më në fund. Tash ç'a do bëj? Do bëj një loj, bëj muhabet për qef. Po po po, mër vlla, po ç'a do bëjsh tash? Do iki në hotel në Città del Messico, do iki në plazh vlla. Do iki në Vera Cruz. Vera Cruz quhet, Santa Cruz. Te filmat me Sherifa. E ç'a do bëjsh atje vlla? Atje është plazhi i bukur vlla, ka plazhe spektakolare. Është deti Karaibik. Po, ma, ma har bukë herë para vlla mendoj unë. Do ha buke hotel o vlla se jam i emocionuar shumë se nuk ma priste mendja që do më linin dilja vlla. Kam lënë, kam vujtur shumë vlla. Ti ti Se isha me kë... ti shoqyr se ke hi, po si do dalish tek? O vlla, e them, jam me kartë soggiorno italiane unë. Ah. Po mos kisha kartën, nuk më linin. Bravo, bravo. Ja, më dogji dielli vlla, më, më, më dogji, më përvloj. Është nxehtë tani, ha? 40 gradë betohem, po më pjek dielli vlla, o zoti i madh. Marr çik diell vlla se vdiqa vlla. Bravo, ky pa jetë flak. O zoti i madh vlla në Kolumbi nuk ishte kaq diell sa këtu o vlla. Tu qenë kam keqa vlla. Me ç'a do me ik te hoteli vlla? Me autobus vlla, se taksia kushton shumë. A është larg me autobus? Ja, shikoj. E po jam. O zoti i madh. Atë baf mirë, atë baf mirë vlla. O qa kafe e mirë vlla. Ja ty brenda që të bëj muhabet vlla, pyet për autobusin. Një herë këtu. Scusa señor, sa dove sta il bus per il centro? Ah, la porta 8, pero por dentro. Devo andare da dentro. Do futem te porta 8 brenda është autobusi. Futu vlla. S'ka dhe zhurma, ja. Ky është aeroporti vlla i Città del Messico, ja. Città del Messico. Scusa, po posso in TikTok, no problem. Gracias. Perché sono in TikTok. Puoi fare un saluto. Viva Messico! Ore se po Messico çuna! ore se po të kthejnë për Shqipëri jo patriot. Ja. Protezione federal, nuk ka shaka këtu. Sono TikToker. Ok. Gracias. Gracias, ti, amigo. Porta 8 sta allá. Porta 1, allá. No, porta 8, 8. Ocho, Per así. prendere il buso. Bus, bus per centro. Para centro, ahí en la 8 sale. Thjesht avioni tash. Ta bëj një video me këtë unë. Qa kisha bë? Ma perché fa, facciamo un foto per TikTok perché è bello capello. Per favor. Grazie, perché io sono TikTok. Prit çika vlla. Aki. Dal bëj një foto me këtë era vlla. No, non posso lasciare. Hajta. Na bëni një foto a çuna. Prit çika çuna. Scusami, fai un video. Tu mi fa un foto. Una foto. Sì. Fateci una foto, uno, per favore. Le capelli a çuna. Pero, mi fai una foto con... Ta polic mirë janë atje, vlla, a? Marrë të thënë Shqipëria ta bëj foto e as për vari kaks. Polizia federale çuna. Uno, due, tre. As për thot mu ish sysh, thot mos shof. Facciamo anche un video. Fai quando dico scusa per favore. Quando ti dico uno, due, tre, premi aquí. Uno, due, tre. Përshëndetje o njerëz. Jemi në Città del Messico me polici federale kolumbiane po na mbron dhe na tregon rrugën se ne jemi pozitiv. Salutiamo todos, viva Albania, viva Mexico. Chi? Costa Rica. Grazie amico. Muchas gracias. Grazie. Muchas gracias. Po na mbroni, tha. Thu di këta e dhe djek në Evropë, të na mbrojt. A si llojt mbrojt ne. Me Guardia Federale, o vlla. Bravo, bravo. O çuna. Fort tani fort ekspuls. 5 vjet. O çuna. O Dionis. Jeta është e bukur, o vlla. Jena në Meksik, po na mbron policia Prit kolumbiane. ka zhurma sa tiki që ka ndej. Se ka zhurma, po punojnë. O vlla, ti si është Meksika, tikën mendja, vlla. Shumë spektakël. O çuna jam i lutur, vlla. Città del Messico. Na falet Dionis se jam emocionu, Ka vlla. pas banku, pa ta ik në Angli. Zote. Vetëm se s'kam pas hy live. Qështu basha dhonë se ky. E, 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 e. O doktor, faleminderit, vlla. Bravo. Kalova çuna, Porta Ocho, bus, scusa, bus per il centro, bus, bus, buso per centro, internet pa limit, o vlla, i kam dhe internet pa limit, bus per centro, centro de, fate un saluto aquí, Neshta po e drejtojnë për avion për Shqipëri. Viva Mexico. Shta po edhe në byth avioni që këto. Ky të pyet ku më shku atje, ku më shku atje, veç kur ta shen të avioni për Kolumbi mbrapsht. ¿Dónde está el bus? Bus per centro. Aquí. Kemi signorina su. Viva Messico, Ciuna. Mira quante persone abbiamo. Mille persone, Albania. Ah, Mi aiutami per centro con bus. ah, Mi aiuta un po' quando arriva il bus per centro. sì? Tu come te... Ah, Gjeti ku me lajcone. Si fa? Sì. E gjeti, e gjeti shpinë persone. Që, Io sono e il lungo gjeti del... darkën persone dhe shpinë ku me vjetë. Grazie, io sono turista influencer. Ah, Spagna? Albania. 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 Ja, Ciuna. Ajo do jetë ma keq se ky. Ajo ndoshta të prit prej këtij ma harë në gja. Ky të prit prej asaj, ta po ngelin të dy. Tu va con bus? Ah, Come ti chiami? Era sola o fidanzata? come? Eres cansata o soltera? Soltera. Beviamo caffè, conosciamo? Ah, Tu e io. Conosciamo, io mucho tempo aquí. Eh? Che voy a mi casa? Bon bashkë, ajo të kujtu se ky ka mi dhënë në hangër sot, ka me fut shtëpi. Ose din ajo se ky ka pa shtëpi për veti. Shi, ti dha numrin. Ta me dit Dai ajo. numero. Così beviamo caffè se te gusta. Edhe ky do bim kafe i thot. Ka hallin ku me kalu natën sonë. Ja, e gjete ku me nejt sonë vlla. Come si chiama? Alondra. Allora ti scrivo un WhatsApp, ok? Ok. Grazie. Solo lo agregas. Però se non ti disturbo se tu tieni Ah, ¿Tienes No tarjeta? tengo carta. Ah, Cuando paga per me te do io denaro. Te do io. Ajá, Te pa- pongo los dos. Per per dos, los dos. Muchas gracias. Tú eres muy buena. Ay, ¿cómo le hago para el otro? Te pago io. No sé, aquí no se ve la otra, la máquina. Te do io denaro. Ah, muy bien. Per favor, aiuto a me perché io... O çuna! Muchas gracias. E ti kërku lek, ha? Jo, do më bëj biletën se është me kartë. Unë s'kam kartë, vlla, t'i jap leki, thash unë. E ti Muchas gracias. Poi aiutarmi, per favor. Sí. Gracias. Po ne, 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 çuna. A kemi avan lek cak? Një euro, vlla. Ay, no. Non tieni? Es que no tengo la tarjeta. ¿Y cómo pero se fa? Dice que necesitamos la máquina. Oddio. Posso passare così ti pago un caffè? Per favor. Oh, tarjeta de crédito. Tengo de credito, A ver sì. si- Oh, buona, tieni un attimo, aiutami. Sì. Però, ah, un momento. Mhm. Targa de credito, tengo. A ver si agarra acá. Ah, bueno. Grazie che tu mi aiuta perché io Si thotë robi thuj ma maj pak telefonin, no robi. sono un po' emozionato perché ho cancellato, ero in Colombia, Ah, aquí così, ajá. bueno, A ver, al l'ho revés. conosciuto. Ah, dice que no. Paga tu per me te do denaro, per favor, te do denaro, ora. Es que necesitamos máquina para meterle No hay a máquinas esta. aquí para recargar. Fammi passare, signor, per favor. Sí, no, no, no hay de aquí máquina. Es que no traigo la otra. Oh. Non tiri l'altra, aiutami per favor, perché se no io te do denaro cash. Sí, es que también traigo dinero, pero no. Vabbè, traigo lascia, mi tarjeta. aiuto, grazie. Come si fa? Non posso entrare. Ajá. Se pago allà nel centro, arriva qualcuno, gli do denaro nella strada. Io vengo, se qualcuno arriva, gli do denaro e passa per me. ¿Dónde? ¿A dónde va? Yo voy a. Centro, io. Ah, él va al centro de. Centro. Y no. Es que voy para Tepalcate. Yo tengo que transbordar. Pues ya vas a volver. Ajá. Posso venire? ¿Sí? Gracias. Muchas gracias, Grazie. signorina. Muchas gracias. Puoi aiutarmi un attimo che tolgo la borsa? Sí. Per favor, grazie. Oddio mio. O vlla, na falë, vlla, se mi ha aiutato sta ragazza. Bravo ragazza, bravo, bravo. Buona persona. Buona persona, buono. Mozo. Sa e bukur që nga vlla. Po, e gjete ku me thjetsone vëlla. ¿Qué dice? Dice che tu eres muy linda e ti sta bien esto, muy simpatica. Ah, muchas gracias. Gracias. Grazie. Però come ti chiamas? Alondra. A Londra io sono lungo, esto Dionis. Siamo amigos. El O sa e bukur që nga vlla, miku Zari vlla, viva Messico. Sono muy emozionato, perdonami. Mm, Posso? No se preocupe. Stiamo qui che abbiamo un po'. Jam shumë i emocionuar, po do shok. Qështu e ka shtypi 8 muaj. Kap njërin në shkeke shtëpia, kap njërin në shkeke shtëpia. Bravo, bravo. Bravo. E ke hok, Dice che tu sei una persona che aiuta. Ah, Mo ti do io denaro per il ticket. Quanto costa il ticket? 30 pesos. Non Sí, pro... sí. Dos dollari. Non problema, non problema, ora ti do io. Però tu vivi qui, sei della città del Messico? Sí. Ah, e quindi sei sola. Am, No boyfriend. Con mi familia. Possiamo Ah, tu e io, perché io sto qui 3 mesi. 3 mesi, possiamo conoscere caffè se ti gusta. ¿Y vienes por el mundial? Io sto qui perché io sono per mondiale anche voglio vivere in Messico, comprare casa a Cancun, Ah, muy comprare appartamento, però sto studiando quale appartamento comprare, o qui o... bien. O en Los Cabos. También está bonito. no, ¿cómo? Los Cabos, Baja California. Tu vivi in California? No, he ido a. Es Sta en po jam merë México, çantën. en Los Cabos. Sta Baja- po jam merë çat çantë. Però io voglio comprare casa, vivere qui perché mi gusta Messico. Però más o meno aquí me gusta o Veracruz, Ah, o Veracruz, è lindo? También. ¿Dónde es más lindo en México? ¿Cuál es zona? Oaxaca también. Es Guau. bonito. ¿Dónde está Oaxaca? Está cerca de. U kënaqe ati mjek o vllar, që ti fil mirë. Ka lezet mi mjek. Muchas gracias per todo. Perdóname que yo. Pero, Esa muñeca. pero tú eres muy linda chica, positiva. Persona. Ah, ja, ti filmi, ti ti telenovele. Ka lezet me mjek nga fillimi, episodi i parë, fillojmë. Famoso. Anche io Sì, famoso. Io sono lui cantante, io attore del film. Sì. Lui fa film. Pjacave. Piacere. Piacere. Beni like, çuna të shkojmë 100.000 like, çuna. O teni sa, i, qa të faj kam ose ndodhi mua, vlla. Jem rregull ti vlla. Qa të bëj se m'dali këto direkta, vlla. Scusa che sto hablando. O vlla. E, e gjete hotelin për sonë më duket. Po, faleminderit, Gerald Bu, bu, Mira, Lagora. El bigote. O ligjet e rrugës. Ma tu che fai más tardi? Se vuoi beviamo caffè, te chiamo. Te gusta o no? Ja kanë problem atje jashtë, o vlla më ju kthy telefonin, mishit në video. Atje kanë qef për shembull me dal me ba. Më ju kthy shqiptare shkarme që shto ta fusin shap tureve, ta fusin shant, e të sh- të fusin dhe najtë shame me rëbëshë. Shqip të tuja, ka lezet, se buzëqeshin, janë happy, të njimojnë. Ma kupton? No. Të majnë mërë në shtëpi, se kjo ati shku ke shtëpia. Mos mendoni ju se kjo të marrë me kalu rrugën me ta. Scusa che sto hablando. Me gusta mucho Città del Messico. Qa bëjmë? Bonita. Che io sono cassato perché E boni lampë sono kosme sette mesi che viaggio, non faccio la barba, non me gira qua e là e mi sono un po' senza dormire. Ajá. Però io quando mi vesto bien, Ovi pak, like e like, s'kam ku me fjet. che c'è l'ali tu amoi. O nene nene. A, mjera ty. Bravo, bravo, bravissimo. Él dice che tu eres muy simpatica. Bravissimo, Çuna. bravissimo. Bravo. Ah, dice che eres muy linda. Ah, Eres muy muchas gracias. Davvero se eres muy linda tu comunque. Quanti anni tieni? Mucho? 27. 27, bueno, io 39. Ah, Sì. ¿y él qué edad tiene? Eh, no, quanti anni? Famosi, gjas me kam shumë veta live e këne e nena Mersone ke shtëpia se ke ke interese ti. A kupton se po thjet ai natë ke shtëpia jote, unë do të fus live, do të rritet akaunti ty, do bëhesh e famshme dhe ti, ke me fillu me bë lek dhe ti. Skena këtu, skema skema emigrante. Te dove vive? Oh, periferia. Oh, rëpcot. Se te, más tardi io te scrivo, se te gusta beviamo caffè, cappuccino, Te doy mi Instagram si quieres. Instagram sì, anche Whatsapp, Whatsapp, dimmi. También. Ok, tieni un attimo. Eh no, tengo aquí Instagram, ¿No? tengo aquí questo telefono. Ah, está transmitiendo en Instagram. No, tengo aquí Instagram. O çuna, ka Ju, thënë nga Alli, fjeri 50 vjeç. Ka gjetur mua. O t'joni sa faj ka, mu se më kapi veta va. A si lloj faj vlla, ti e krejt në rregull, e ka fajin ajo. Kjo më dha vetë dhe, sto hablando Po, del po. Messico de... Po vet folja ajo. Vet tha, hajde me mu. Ti si tha gja vlla, ti je në rregull. Qa, Si thash gjithë fare vlla. as si as si tha si ke tha ti. I krejt në rregull. O vlla, qa ke bërë në gjë, si ke kaluar? Mirë vlla. Po habla español? Ti, No, sí. No, él, Ah, you say muy guapa, muy guapa. muy guapo, dice él. gracias. Lungo. O nene, nene, Buono çuna. persona, buono persona, buono. Grande, muy, muy famoso, muy famoso, muy famoso. Jo, amore. Ah, Muy famoso. Po e majtë i natë në shtëpi, ta pri zoti marr. muy famoso, dice. Si. O çuna, bëni çik like për 300.000 çuna. Facciamo... O vlla, Sa fati kam unë vlla, jam me fat vlla e pranoj. Jam me fat. Je vlla. Për zot, Messi dhe rruga mirë këtu, va sto dicendo che sono fortunato che sono in Messico, perché Messico è un bel paese, tiene mucha cultura. Po jetë e shu të nej bandë kriminela shajo, do e ke qu kriminela që shkon në aeroport, pret imigranta, birgina, do e te marr ajo te e shu te grupi, po kur ta shofin grupi se s'ka lek as për biletë. Po të djeg jo po. Eci me like çuna të tërë. Eci me like, sto dicendo fate like. Se abbiamo mucha persona. Vamos, ma centro è lindo il centro di Città del Messico, centro. È muy lindo. Sí. Po vlla ti je jashtë shteti që shtu duhet me qenë tash për zotin me bo qe gjana si ban ky a kupton që ja shef e kapi gocën e huj e kapi në aeroport ka hip në autobus me ta i ka prej bileten e qet live me demek jam tu të bo nder jam tu të bo të famshme a kupton me demek do të qes për kafe që ky tash nuk i hiqet ma o vlla ky i thotë jam tu shku ke shpia mirë i thotë jam tu ardh unë me ty. Nuk i hiqet ma ky. Duhet me qenë i shkathët me i ba këto gjana atje ku është ky, Meksik, Kolumbi, me kalu me pa si ky, shife. Come se fa? Sto e poi Më shku çifti jem atje, bllokohet. Bop, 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 ka me hik, ka, ka me hik, ka me ja fut, edhe në vjetor, i ka shok, që njeri. O robi to Torino. E, zoti i madh. Iku dhe interneti bosit. Bosit me kartelit Meksik iku interneti. Diku Që s'ka valë, që ato hyjtë te zona kartelave, ke zona atyne tipash, normal që s'ka valë, i kanë fik valët. Ne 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 zona. Ato hyjnë zonë kartelash, nuk e di si ku ato hik ky. Maja, nuk që... Aquí no. Aquí no hay la. Che fai nella vita? E s'ka për t'ju bo ferrë, shok. Rob ka për t'ju bo ferrë. S'ka për t'ju largu ma gocuj. No. Shife. Nuk e la rahat. Psicóloga? Ma mazza! Psicologa, re vlla, unë kam, io tengo bisogno di una psicologa, re. Per favor, te giuro, non sto scherzando. Tengo bisogno di una psicologa, çuna. Psicologa, çuna. Ti giuro, non sto Ka në scherzando. destinacion për shembull, a kupton se ku të nalet. A jeni te pa, nuk shef hiç ka tabelat komunal. Ku të nalet kjo? Nuk Ky nuk ka destinacion hiç. Veç ku të nalet kjo. Ku të shkojë kjo ka për të shku dhe ky me ta. Mi aiuta anche a me un po', tengo un po' di bisogno. Quanto prende tu? Mucho per psicologa. Poco, porque ahorita como voy empezando, Facciamo una diagnosi a me per psicologia un dia che tengo bisogno. Sono muy stressato perché mi morderono aquí in Mexico. Mi, me hangën krahun i thash tu. Un ladro mi rubò, mi mordiu aquí. ¿de qué te mordió? Mi mordiu perché mi rubò il telefono in Colombia. Duket e kuptoj Zombi. edhe skenën që atja po kjo të vërtet ajo. Mi mordiu a me Filmit. aquí. Aquí. Dos, erano in dos. Uy, qué feo. Sì, non sto scherzando, mira. A Bogotà anche. O vlla, kam internet vlla. Ay, qué miedo. Special vlla. Si. O vlla na falë se po flas shumë vlla për zotin. Jo, jo vlla jepi gaz ti. Më kupton se unë jam çik emocionuar tani vlla. Sto dicendo Ku e ke destinacionin ti vlla shtesh? Ku i të shku? nuk kam destinacion unë vlla. Për kokë plakut jo vlla. E kam seriozisht. Ku të ndalet ajo? Tani ku të ndalet kjo do vetë edhe unë. Jam pa plan. A ju thashë, nuk di gja, veç ku të ndalet ajo ka mu nal dhe ky. Po. Jo, Io scendo dove tu scendi che te do denaro. Poi tu vai io vado trovo hotel solo. Ma tu adesso dove tu vivi cerca al centro? A meno. Más o menos. Quanto chilometro? Hoy no sé. Del centro. No sé. 1, 2, 5, 6. Es que por kilómetros no sé, pero sí está como a una hora. Estoy a una hora. Un'ora dal centro è mucho. Oh, città di Medellin 27 milioni, 30 milioni di Jo, me persone. shku në qendër, thot ky. Ti si ba ky, sigur atë shku në qendër. Nuk e din ajo se ky Jo, të po, shkoj ku vete, shkoj ajo. Ka me një kama kam se. O çuna, o vëllë Vlora tani, o çuna na bëni çik like e sa më shumë se Lungu është talle gjithla dhe Dionisi hy për qef TikTok e çuna. Bëjnë i gallat. E vlla, ¿Sale de acá o de San Lázaro? o lungo, Po vlla, më thuaj. tone je kollovarte, ajo vlla shkonte. Nuk e di vlla të shikojmë qa do ndodhi vlla. Unë i mora numri, i mora atë muhabeti, mos ta them kështu, po çdo gjë bëhet dhe avash avash vlla, më kupton? Jo, o vlla, gjanat e mira bëhen shpejt e shpejt, mos e le me shku shumë se të lën rrugët. E di unë, po e di sa ka këtu si kjo vlla. Po, s'pasa si shkja, si shkja. Dej ku gjesh tjetër vlla, të pak fund. Me fillu nga fillimi me rrejt dhe herë. Ma mirë. Merru me Kapa i shka. tjetër këtu, e kapa i tjetër është këtu këna djallë. Jo, po mos u merr me ta si po Turista në tjetër. Vini këtu. Vini mucho turista aquí, o çuna. Hajde me like e çuna, esi për 100.000, ju rujt zoti, esi sa më shumë vlla. O vlla, ka të Like e për pare viral. Shtypni zemrën la po vlla. Pyete herë me ka jeton. De acá de México. Jam me këtë vlla, po bëjmë atë. Stiamo hablando. Ah, vive con chi? Con famiglia, mamma, papà. Con mamá, con papá y hermano. Oh, Grizzly e çuna, Grizzly. Grizzly, cartello di Grizzly di musica, Allah. Si jeton ka me familjen. Qa nga të ngel jashtë nuk e lungë, qa nga të fjetë Po. poshtë urse. Shif hidhju nej tjetre, shif gjenej tjetër. Eso es como Thuj shka ka ka azil. Shqiptarët ku s'din qa me ba mi shtetë vlla. Azil thënë. Qkoj e ku qkoj. Kur s'ja dal, vetëm shqiptarët e kanë qëta vlla. Në azil. Me na majtë shteti, ma mirë. Si. Fatto un avion Po per s'jam i me. zoti me bo në gja, po let ma e shteti, që që Jeci me like. Azili është plani B. O, njerëz. Plani im është që do iki në Vera Cruz, vlla. Do shkoj në Vera Cruz. Vera Cruz është një vend spektakolar. E se të Vera Cruz, más o menos con bus. 7 horas más o menos. Sete ora Vera Cruz, o çuna. Do ikim ke plazhet e Kolumbia. E, di Meksiko, Meksiko. Po pra, po do të me kalu natën sonë e mi vend, vlla, se s'ke si shkon në A Santa themi Cruz, ku do tëra? pa pushu pak. He? Si? Do të mja zanë shtëpinë në njanit sonë, vlla, do të me pushu për me hik nesër në Santa Cruz. Nuk tiene internet mira. No. Unë se dia s'ka do ikje çuna. S'kam internet, alla ja erdhi, erdhi. Erdhi tani. O çuna, ecin tërë me like, alla, sa më shumë, o çuna. 1000 veta, 1200 veta, na ndihmoni me like, ju rujt zoti. Ecim sa më shumë o çuna, like. Pat. O çuna ecim me like. O le like, o mushi menen me gjithë e vend sonë, o vlla. Po, po. Hajde çuna. Ku ta ka nej garazh? Na bëni follow të tërë lumën e firit. Si vlla? O vlla, shif gjej ku me nejt sonë. Kam internetin në Ka internet. Po, po e kam gjetur unë. Kam internetin vlla. A kam internet vlla? Që s'vjen loja vlla? Këtë mirë ke internet vlla, pak të copa.